Të shtunën dhe të djele në vendin e quajtur Jerebina Fërgjelinës do të ketë organizim të gjuajtjes me armë, gjithësish gjuajtjes provuese ku do të marim pjesë personat të cilët me leje i posedojnë armët. Si pas policis, pjesë marës do të jenë personat fizik dhe juridik nga rajonit e tovës dhe më gjërë. Si pas një njoftimi të policisë të të tovës të drejt në këtë gjuajtje kanë të gjitha ta të cilët paraprakisht kanë aplikuar për ndrim të lejeve të vjetra me të reja për armë bajtje. Gjuajtja me armë këtyre dy ditëve do të realizot nga ora 8 dhe në ora 15 me pjesmarje dhe koordinim të pjestarve të sektorit për pun të brendshme në Tetov. Kylloj organizimi të është të gjatë praktikojt në rajonin e Pologut dhe paracet një obligim ligjor për ata që posedojnë armë me leje dhe dëshirojnë që të ndërojnë lejet adekuate. Njoftojnë nga sektori për pun të brendshme në Tetov.